Mirëmbrëma, është edicioni qendror i lajmeve drejt për së drejti në News24. Në studio jam me kolegun Harbi Alia. Mirëmbrëma Harbi. Ola, mirëmbrëma zonja dhe zotrinja, me Ola Brukon më parë njojmë së bashku me titujt kryesor. Me qetësi dhe argumenta ligjore kushtetuese, presidenti Meta arsyetoi përpara Komisionit Hetimor Parlamentar vendimin e tij për shtyrjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Presidenti tha se kishte informacion për akte dhune dhe destabiliteti, të cilat do të kulmonin me djegjen e kuvendit. Po ashtu ai pohoi se përpjekjet për t'i ulur palët në tryez dështuan, pasi edhe Rama edhe Basha u treguan kokfort dhe donin konfrontimin. Meta shkroi në kryesinë e kuvendit në këmbë dhe gjatë komunikimit me gazetarët, por edhe në një reagim në Facebook, bëri të ditur se nuk ka frikë nga shkarkimi, por se do të jetë president deri në fund të mandatit. Një delegacion i Komisionit të Venecias mbërrin nesër në Tiranë për t'u njohur me qëndrimet e palëve në funksion të nisjes së procedurave për shkarkimin e presidentit Republikës Ilir Meta. Kuvendi ka zbardhur agjendën e takimeve. Kreu i Partisë Demokratike Basha kujton kryengritjen dhe masakrën e Postribës, duke akuzuar shtetin se ka bërë shumë pak për zbardhjen e saj dhe se frymëzon xhelatët që të ndihen krenar. Ish mësuesi Elius Thartori, që u plagos në balkonin e banesës në Vlorë, ndodhet përkurim në Turqi nëpërmjet një rrëfimi ekskluziv për News24. Ai akuzon drejtoreshën e shkollës se ka paguar për ta vrarë. Pas grabitjes në pistën e Rinasit më 9 prill, Tia hapi garën për zëvendësuar ICTC për sigurinë e aeroportit. ICTC e çoi çështjen në gjyq dhe se gjykata bllokoi procedurat për tenderin deri në përfundimin e procesit. Aktualisht siguria e aeroportit është në dorë të koncesionarit. Furtun shkarkimesh në kadastrën e Vlorës pas mos të zbatimit të një vendimi të gjykatës së lartë për pronat janë shkarkuar drejtori dhe nëndrejtori, por ky i fundit refuzon të lërë zyrën. Pasi goditi ishujt Bahamas duke lënë të vdekur të paktën në 43 persona, uragani Dorian nuk kurseu as Kanadan në formën e stuhisë tropikale. Mbi 450 shtëpi ngelën pa energji elektrike. Këto ishin titujt, vjerëm gjërësish. Presidenti i Republikës Ilir Meta deklaroi përpara Komisionit Hetimor Parlamentar se vendimin për anullimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit e mori për të shmangur përplasjet civile. Kreu i shtetit bëri me dije se kishte marrë informacione se gjatë protestës së opozitës së 8 qershorit do të digjej kuvendi i Shqipërisë. Për kreun e shtetit, mazhoranca dhe opozita ishin përgatitur për konfrontim e për këtë arsye nuk mund të mos reagonte. Ilir Meta zgjodhi të shkojë në këmbë në kryesinë e kuvendit të hënë për të dëshmuar para Komisionit Hetimor Parlamentar. Kreu i shtetit u tha gazetarëve se pavarësisht procedurës së nisur për shkarkimin e tij, nuk ndihej i friksuar e për të forcuar qëndrimin e tij, tha se do ta çojë deri në fund të mandatin presidencial. Unë nuk jam për të bërë spektakle politike, por jam për t'i garantuar gjithë se deri në 24 korrik do viti 2022, siç ju kam premtuar dhe më përpara, presidenca do të jetë një kështjellë e mbrojtjes kushtetutës, të demokracisë, të interesit kombëtar, të interesit publik, edhe të rrugës europiane të Shqipërisë. Në Komision, Presidenti i Republikës paraqiti argumenta ligjor dhe kushtetues lidhur me zhdekretimin prej tij të 30 qershorit si datë për zgjedhjet lokale. Ai deklaroi se vendimi për anullimin e zgjedhjeve lokale u mor për të evituar përplasje civile. Meta tha se kishte patur informacione nga institucionet të sigurisë kombëtare se në protestën e opozitës më 8 qershor do tentojë të digjej kuvendi i Shqipërisë. Në mënyrë të veçantë, në datën 7 qershor, një ditë përpara se presidenti të bënte publik vendimin e tij për ose paralajmërimin e tij për shfuqizimin e datës 30 qershor, ka marrë një informacion i cili natyrisht është sekret dhe i klasifikuar. Ky informacion bën të qartë që personat caktuar do të përpiqeshin të shfrytëzonin mitingun e lajmëruar nga opozita për datën 8 qershor, përveç akteve të tjera, edhe për djegjen e kuvendit të Shqipërisë. Por u përpoq presidenti të ulte palet për të gjetur rrugdaljen nga situata e ndërlikuar.
Meta pohoi se kishte marrë të gjitha hapat për këtë, por ishte kokforcia e Bashës dhe Ramës që solli dështimin e pajtimit. Madje ai tha se palët ishin të prirura drejt konfrontimit. Dhe në kushtet e një antagonizmi dhe të një armiqësie, përveç problemeve të tjera që i përmenda edhe më parë, lidhur me atë se çdo të kuptojmë me të drejtë për të zgjedhur në të gjithë aspektet e saj dhe në radhë parë në substancën e saj, padyshim që kjo do të ishte një goditje shumë e fortë, jo thjesht për zgjedhjet apo votimet e 30 qershorit, por do të ishte një kthim i madh mbrapa për vendin tonë. Dhe të dy palët kishin dhënë shembuj të shkëlqyer të vendosmërisë për të ecur drejt konfrontimit dhe për të mos mbajtur asnjë përgjegjësi për pasojat që do të prodhonte ky konfrontim. Në mbledhjen e Komisionit Hetimor, Presidenti i Republikës tha se për anullimin e zgjedhjeve mori shkas edhe nga vendimi i Gjykatës së Strasburgut për një rast të ngjashëm në Bullgari, ku një etnie ishte mohuar e drejta për të votuar, gjë të cilën tha se nuk mund ta toleronte të ndodhte në Shqipëri. Të thuash që zgjedh me një kandidat, do të thotë që thjesht bën një proces fiktiv të votimit të paravendosur, pra qytetarëve u mohohet e drejta thelbësore në substancën e saj për të zgjedhur midis kandidatëve të ndryshëm. Dhe për këtë çështje, Bullgaria gjithashtu është dënuar me një gjop të caktuar. Besoj se është shumë e qartë që Presidenti i Republikës, duke nxjerrë një dekret për shfuqizimin e datës 30 qershor si ditë e zgjedhjeve vendore, ka mbrojtur të drejtën e zgjedhjes së qytetarëve shqiptar. Presidenti Meta përsëriti se anullimi i zgjedhjeve u vendos edhe për hir të procesit të integrimit, pasi sipas tij nuk mund të ketë çelje negociatash me një proces zgjedhor fars. Zgjedhje si ato të 30 qershorit, pra përpara se të dilte dekreti për shfuqizimin e tyre, nuk do të konsideroheshin si zgjedhje demokratike dhe nuk do të ndihmonin Shqipërinë për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. I pyetur nga deputetët mbi rolin e tij si kryetar shteti, Ilir Meta theksoi se gjithnjë ka mbajtur një pozicion mbi palët. Edhe kur kam qenë palë, pra kur kam qenë edhe kryetar parlamenti, edhe kryetar i një partie që ka qenë në koalicion me ju, për çështjet madhore kam qëndruar mbi palët. Dhe shembulli më i qartë për këtë ka qenë reforma në drejtësi dhe votimi me unanimitet me 140 vota, që më falni për mungesën e modestisë, por kur nuk do ndodhte, po qëse unë nuk do të kisha qenë mbi palët. Seanca dëgjimore mbi 2 orë u zhvillua e qetë e ku munguan përplasjet politike, ndryshe nga që ndodh në momente të tilla. Pas mbledhjes, Presidenti Meta nuk u largua menjëherë nga kryesia e kuvendit, pasi mësohet se konsumoi një kafe me kreun e kuvendit Gramoz Ruçi. Në shumë live tani në një lidhje të drejtë për drejtë, Harbi Ministri Klosi në këto momente shpall fituesit e konkursit Best Video, Best Smile dhe Best Welcome, përgatitur nga të rinjtë e Smile Albania sipas qarqeve. Ky është një aktivitet i cili zhvillohet tek sheshi Skënderbej. I ndjekim. Dhe prandaj një falënderim të madh për gjithë ju që keni buzëqeshur dhe pranoni që ky turizmi vijnë në Shqipëri, sepse gjejnë këta njerëz të mrekullueshëm, përfaqësues të kësaj gjenerate 3 që ju ishit gjithë në këto 2 muaj që i shërbyet gjithë botës turizmit shqiptar. Shumë faleminderit do të keni gjatë gjithë kohës mbështetjen e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, Agjencisë Kombëtare të Turizmit, agjencisë së re që po krijohet me më shumë kompetenca për menaxhimin e ri të Bregdetit dhe ku gjithë ju jeni të nevojshëm sektorëve dhe t'jeni që gjithë lutur të aplikoni pranë këtyre sektorëve për të qenë pjesë e punës pandar që sektori turizmit po bën vendin tonë. Duke ju kërkuar ndjes që e zgjata pak fjalën time, por realisht ndjehem shumë optimist kur ju shikoj kaq shumë njerëz të dedikuar rreth këtij biznesi, kaq shumë të nevojshëm për vendin tonë dhe le të plejojmë videon fituese, videon e cila u shnua si videoja më e bukur krijuese e vetë trimëve të projektit Smile, një nga kërkesat e para të projektit pasi duke krijuar këtë lojë të madhe në rrjetet sociale.
duke klikuar kaq shumë në rrjetet sociale, në Facebook, Instagram dhe kudo që ju jeni shumë aktiv, ne arritëm që të krijojmë një moment tjetër në biznesin e turizmit shqiptar. Një moment i cili ka të bëjë me buzëqeshjen, ka të bëjë me mikpritjen, ka të bëjë me traditën e rinisë shqiptare për të qenë gjithmonë mikpritse. Prandaj le të plejojmë videon fituese e më pastaj do t'i ftoja të gjithë të rinjtë e këtij ekipi. Albania, mooie land, mooi handwerk. Ja. Albania cheese is very delicious. Hello, Shakemi. We're from England and I love the food in Albania. Shishie, the zoom zoom ishishum. Yeah, it's really nice everything. I especially like the baklava. It's really nice, really sweet. Yeah, we hope to come back next year, next summer. Thank you, Thank you. I love the fresh food in Albania. We love the people here in Albania. We like sun and we like... Ishte video më e mirë, këto janë çmimet që po shpallën në këtë moment nga Ministri Klosi në këtë aktivitet i cili organizohet në sheshin Skënderbej në Tiranë në kuadër të programit aq shumë të njohur tashmë për publikun shqiptar Smile Albania. Vjojmë edicionin me të tjera zhvillime. Një delegacion i Komisionit të Venecias do të nisë nesër një vizitë zyrtare në Tiranë për të njohur me qëndrimet e palëve në funksion të nisjes së procedurave për shkarkimin e presidentit të Republikës Ilir Meta. Mësohet se nga ora 9 deri në orën 9:55 minuta delegacioni i Komisionit të Venecias do të takojë kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla dhe deputet antar të grupit. Më pas në intervalin kohor ora 10 deri në orën 10:55 takimin me kryetarët e grupeve parlamentare të opozitës, Rudina Hajdari, Nimet Musai, Adriatik Alimadhi dhe deputet antar të grupeve. Më në fund nga ora 11 deri në orën 11:55 minuta delegacioni do të takohet me kryetarin e Kuvendit Gramoz Ruçi. Vizita e delegacionit të Komisionit të Venecias vjen pas kërkesës që Komisioni Hetimor Parlamentar i bëri këtij institucioni për të vlerësuar vendimin e Kreut të Shtetit për anullimin e zgjedhjeve lokale të datës 30 qershor. Deputeti i opozitës parlamentare Lefter Maliqi ka akuzuar mazhorancën për shfaqje të panevojshme duke tentuar të ulë figurën e presidentit, ndërsa opozitën e re e ka akuzuar se po i shërben Ramës si një vegël qorre. Deputeti i opozitës Lefter Maliqi ka dalë në mbrojtje të presidentit të Republikës pak minuta para nisjes së Komisionit Hetimor Parlamentar, duke cilësuar një shfaqje të shëmtuar kundër figurës së Kreut të Shtetit. Maliqi apelon ndërkombëtarët që të ndalin këtë aventurë të mazhorancës. Ky show sot do të dëgjoni për marrjen nga ushqim manja i lidhjes votave të Dibrës apo i të tjerëve që drejtojnë komisionet qesharake, ndaj presidentit e Republikës është një show dhe unë i bëj thirrje faktorit politik, i bëj thirrje socialistëve të ndershëm, i bëj thirrje ndërkombëtarëve që të ulen sa më shpejt në mënyrë që ta ndalojnë këtë aventurë të këtij piktori të shtat që po e çon vendin drejt diktaturës. Për Lefter Maliqin, kryeministri Rama ka kapur çdo institucion dhe ka shndruar opozitën e re parlamentare në një vegël qorre për të arritur qëllimet e tij. Opozitës së re, por këto 6 muaj ka qenë një vegël qorre e mazhorancës e kryeministrit Rama. Parlamenti është i kapur, këshillat bashkiake janë të kapura, pushteti lokal i kapur, institucionet e shtetit gjitha kapur, reforma drejtësisë e kapur, vendi pa gjykata, vendi një krizë ekonomike dhe politike shumë të madhe. Shqetësimet që përballen shqiptarët për Maliqin duhet të jenë në fokus të parlamentit, siç janë largimet masive, çështjet ekonomike dhe gjendjet sociale që po kalojnë shqiptarët. Socialistët kanë rrëzuar në Komisionin e Sigurisë dekretin e presidentit Meta i cili i ktheu për rishqyrtim ligjin për rezervat materiale të shtetit. Së bashku me dekretet e tjera, majoranca pritet t'i hedhë poshtë përfundimisht në votimet që do të zhvillohen në 2 seancat e ardhshme parlamentare. Majoranca ka rrëzuar dekretin e presidentit të Republikës Ilir Meta i cili kishte kthyer për rishqyrtim në kuvend ligjin për rezervat materiale të shtetit. Kush është kundër dekretit presidentit të Republikës? Po,
atëherë rrëzohet dekreti i Presidentit të Republikës për kthimin e ligjit, ndryshimit të bërë në ligjin për rezervë materiale të shtetit. Komisioni i Sigurisë Kombëtare ka konsideruar të pavlefshëm e të pambështetur në ligj dekretin e kreut të shtetit. Përkundër argumentit që thirr Presidenti i Republikës që humbet transparenca në rastin kur luvrimi i mallrave të kategorisë A bëhet sipas marrëdhënies ministër-kryeministër. Do thosha që përkundër, kjo rrit përgjegjësinë dhe rrit dhe transparencën, sepse besoj që edhe ju e pranoni si juriste që përgjegjësia kolektive nuk përbën përgjegjësi penale. Ndërsa në rastin konkret kemi një përgjegjësi individuale. Merr një përgjegjësi përsipër ministri dhe kryeministri për lëvizjen e mallrave të tillë. Pra ne kemi siguruar që të rritet përgjegjësia në rast një vendimarrje të tillë. Dhe kjo është ajo që unë personalisht do ta mendoja si argument kryesor kundër argumentit që sjell dekreti Presidentit. Shumica parlamentare ka rrëzuar deri më tani 8 dekretet e kreut të shtetit, me argumentin se vendimet e tij për të kthyer për rishqyrtim në kuvend ligjet e miratuara gjatë sesionit të mëparshëm, më së shumti janë qëndrime politike të presidentit. Pritet që dekretet të kalojnë për votim në 2 seanca të ardhshme parlamentare, të datës 12 dhe 19 shtator. Kryeministri Edi Rama gjatë mbledhjes së grupit parlamentar ka qenë i ashpër me deputetët socialistë. Duke analizuar procesin e riorganizimit të Partisë Socialiste, Rama ka kërkuar angazhim maksimal të deputetëve. Me tone të prera, Rama mësohet se është shprehur se kush nuk mund ta bëjë detyrën siç duhet, le të marrë në konsiderat largimin nga grupi. Edhe pse pa përmendur emra konkret, kreu i qeverisë u ka tërhequr veshin disa deputetëve, të cilët sipas tij nuk janë pranë qytetarëve dhe problemeve të tyre, çka sipas tij është e patolerueshme. Për Edi Ramën se i cili duhet bëjë detyrën dhe jo të vijë në lëvizje vetëm në raste kur ka vendime për ndryshime drejtorësh. Në përkujtim të 73 vjetorit të kryengritjes postribës, kreu i Partisë Demokratike Basha e ka cilësuar atë si të parën kryengritje antikomuniste në Europë. Përmes një mesazhi në Facebook, Basha shkruan se kryengritja postribës tronditi nga themelet regjimin gjakatar, që ishte vënë në gjuhëti të gjithë patriotëve. Sipas kryedemokratit, kjo kryengritje u pasua nga masakra shtetërore e postribës. Por, për zbardhjen e emrave të urdhëruesve të kësaj masakre, shteti shqiptar ka bërë shumë pak në këto 30 vjet. Në vend të një ndjese për dhunën me përmasa genocidiale, sot dëgjojmë dhe lexojmë justifikime nga pseudo-historianë dhe politikanë të paskrupullt se regjimi komunist ishte i detyruar të kundërpërgjigjej ashtu dhe se sot përkujtohet si faqe e lavdishme e historisë shprehet Basha. Më duhet pranoj që kjo krenari e gjelatëve fatkeqësisht ka një frymëzim shtetëror. Strukturat të shtetit janë angazhuar etshëm për restaurimin e pushtetit të bijve të nomenklaturës dhe me forcën e propagandës strukturave të pushtetit po kërkojnë të tulasin ish përndjekurit politik, të getonizojnë ata në cep jashtë jetës publike, jashtë angazhimeve civile dhe jashtë përpjekjeve legjitime për të marrë pjesë në pushtet në ndërtimin e shtetit, shkruan Basha. Pas konstituimit të gjithë këshillave bashkiak, të hënë u zhvillua mbledhja e parë e Këshillit të Qarkut të Tiranës. Aldrin Dalipi u rizgjodh kryetari i ri i Këshillit, ndërsa zëvendës kryetare Nertila Andreu, që vjen për herë të parë si përfaqësuese e Bashkisë së Kamzës. Kryebashkiaku Velia i tha se fal bashkëpunimit edhe nga bashkitë fqinje, 4 vitet e ardhshme do të jenë histori suksesi. Konstituohet Këshilli i Qarkut të Tiranës, ndërsa Aldrin Dalipi u rizgjodh kryetari i ri i Këshillit me 35 vota pro, ndërsa zëvendës kryetare Nertila Andreu, që vjen për herë të parë si përfaqësuese e Bashkisë së Kamzës. Kryebashkiaku Velia i shprehu bindjen se fal vullnetit dhe bashkëpunimit nga bashkitë fqinje, 4 vitet e ardhshme do të jetë një histori suksesi. Për mua që kam qenë i rrethuar me bashki ose si qytet me bashki, jo detyrimisht më bashkëpunueset, ka qenë realisht një kënaqësi të shikoj se si ku ka vullnet ka një transformim. Edhe ajo që kam parë në Kamës, ajo që kam parë në Vorë, le themi që janë 2 bashkitë më imediate, më ka bërë ndjehem shumë inkurajuar për faktin se në qarkun e ardhshëm do të kemi realisht disa histori suksesi, jo vetëm Tirana bashki, po dhe bashkitë e tjera që përbëjnë qarkun tonë. Velia i tha se fal drejtimit të ri të bashkive fqinje, shumë prej çështjeve me interes të përbashkët,
sikurse çështja ujit të pijshëm, kanë filluar të marrin zgjidhje. Ushtët kanalizimet e Tiranës nuk bënin dot një ndarje të financave tyre dhe të sistemit tyre të menaxhimit, kur bashkitë janë bashkëpunuese. Fakti që sot në Vordë dhe në Kamës kemi drejtuar strinë që menjëherë çështjen e ujit të pijshëm, që është një nga çështjet më sensitive për qytetarët tanë, e kanë vënë në vijë dhe në zgjidhje, unë besoj që është një lajm shumë i mirë. Kryebashkiaku Velia i shprehu domosdoshmërinë që qarku të marrë një rol të ri, si në aspektin ekonomik, ashtu edhe në atë të ofrimit të shërbimeve për qytetarët. Velia i propozoi që shumë prej shërbimeve të rikonceptohen, edhe aty ku është e mundur të ofrohen shërbimet të përbashkëta. Ish mësuesi që i shpëtoi atentatit në Vlorë ekskluzivisht për News24 ka dhënë dëshminë e tij, nga ku pretendon se është qelluar nga një snajper në distancë dhe dyshon se kjo është bërë nga drejtoresha e shkollës ku ka punuar mësues. Ai konfirmon se ndodhet në Turqi për mjekim, ndërsa theksoi se ka qenë në Angli përpara se të ndodhte atentati ndaj tij, ku ka punuar si lavazhier. 10 ditë pas i shpëtoi atentatit me armë teksa ndodhej në banesën e tij në Vlorë, ish mësuesi e ilustratori gjen forcat për të dhënë një dëshmi ekskluzive për News24 nga shtrati i spitalit. Ai zbardh dinamikën e ngjarjes dhe jep versionin e tij mbi drejtimin se nga ku u qellua. Ish mësuesi i fiskulturës në shkollën Telindini në Vlorë hedh dritë mbi personat e mundshëm që duan të vdekur, ndërsa tregon edhe plagën që ka lënë pas plumbit të shpues në gjoksin e tij. Jam qelluar në larg në rrugë në distancë. Se me sniper, se me push me dylbi, se me kallash, ato ta zbardh policia. Theksoj edhe një, nuk jam qelluar as me dritor dhe as me pistolet, si thot policia. Kam një plag në trup që e vërtetuan dhe kirurgët dhe të gjithë. Po luftoj me jetën, jo jam jashtë rrezikut jetën. E nisa nga Vlora, Tiranë dhe tani kam përfunduar në Turqi. Jam qelluar në syt foshës 7 muaj. Kam pas foshje në krah. 3 sekonda kam lëshuar në dora. Herën e fundit kam qenë në Angli 7 muaj, kam punuar lavazh. Nuk të vret njeri, pse nuk i lave makinën mirë. Isha kthyer që andej, kisha 20 ditë. Pastaj vajta në Mek, në Arabi, në Hax. Kisha 20 ditë që kisha ardhur prapë, bëja plazh për ditë. Gjithë ditën në plazh me shapka, pallana shkurtra. Më vrisej me gur dore. S'kishe nevojë të qelloja me sniper, sigur isha totorinua. Dhe thjesht dyshimet dhe mendimet e mia janë te Magdalena Ymeri dhe te burri i saj, Ilir Ymeri. Është vetëm njëri që është betuar, ma ka thënë në sy që do të merrem ndaj teje. Nuk të lë, do më njohësh kush jam. I kam thënë dyshoj vetëm te Magdalena Ymeri dhe te Ilir Ymeri, sa ata mund të kenë paguar. Se Ilir Ymeri në një gjivlora kush është. Nga Turqia, ku pretendon se ndodhet përkurim, thartori deklaron se pavarësisht akuzave gjatë kohës kur ishte mësues, ai ka sakrifikuar edhe pagën e tij në të mirë të nxënësve, ndërsa konfirmon të shkuarën e tij dhe dënimin për vrasje. Pyesni çka kam bërë për atë shkollë. Nuk kam marrë një rrok, nuk kam çuar një rrok në shtëpi. Nuk kam marrë një rrok me një pyesni nxënësi, se o do blija xhama, o do lyja shkollën, o do investoja për fëmijët jetim. Janë prindrit aty, janë familjarë, janë akoma ata fëmijë që janë aty. Bëja ekskursion, nuk i kam marrë fëmijëve lek. Si bëhet aty që një provim kushton 100 lek, e u marrin 300 lek. E si e u vjedhin, e si ke i trajtojnë e i thonë e gjip në atë shkollë. Asnjëherë nuk u fol, po vetëm unë u gjykova. Pavarësisht faktit u tërhoqa. Po kam qenë në burg për vrasje. Po nuk kam vrarë as gra, as fëmijë. Nuk kam vrarë njëri tjetër përveç atij që mbrau nënën. Zoti është dëshmitar. Nga plagosja e ish mësuesit në rrethana ende të paqarta, ende nuk ka një person të dyshuar apo ndaluar për ngjarjen, ndërsa vijojnë hetimet nga policia e Vlorës. Pas grabitjes që ndodhi në pistën e Rinas, si të kujtohet më 9 prill, kompania ICTS që garonte për sigurinë e aeroportit nuk u licencua për vimin e aktivitetit dhe kështu TIA hapi garën për të përzgjedhur një tjetër kompani. ICTS e çoi çështjen në gjyq ndërkohë dhe gjykata bllokoi procedurat për tenderin deri në përfundim të procesit. Aktualisht, siguria në aeroport është në dorë të koncesionarit. Pas grabitjes spektakulare që ndodhi brenda pistës së Rinasit mesditën e 9 prillit, kompania ICTS që garantonte sigurinë e aeroportit nuk u licencua për vijimin e aktivitetit, çka çoi në ndërprerjen e kontratës mes saj dhe TIA-s, e vlefshme deri në 2020. Në kushtet ku rrezikoi funksionimi i aeroportit Nën Tereza, TIA lidhi kontratë një mujore me punonësit e kompanisë ICTS, të cilët vijuan punën, ndërkohë hapi garën për të përzgjedhur një kompani tjetër për çështjet e sigurisë. Pas kësaj, ICTS vendosi ta ndjek çështjen në rrugë gjyqësore, ku rezulton të ketë fituar betejën e parë. Përderisa gjykata ka vendosur ta lejojë atë të vijojë ushtrimin e aktivitetit në aeroport.
Gjykata administrative shkallës së parë vendosi të pranoj kërkesën e kompanisë ICTS për sigurinë pa dije dhe të urdhëroi pezullimin e procesit për licencimin e kompanive të tjera. Gjatë gjykimit, kompania ngriti pretendime se ndërprerja menjëhershme e aktivitetit i ka shkaktuar një dëm të madh dhe të pariparueshëm dhe po e detyron të ndërpres kontratat me 170 punonësit e saj, të cilët edhe mund ta padisin në gjykat. Autoriteti i aviacionit civil doli kundër kërkesës duke argumentuar se nuk ka objekt gjykimi, ndërsa deklaroi se nëse pretendimet e ICTS-s do të pranoheshin, do të cënojë rënd interesi publik, pasi bëhet fjalë për aeroportin e vetëm ndërkombëtar që është edhe objekti i sigurisë kombëtare dhe çdo masë e marrë do të cënonte atë dhe sigurinë e pasagerëve. Tia nga ana e saj nuk shprehu qëndrim duke e lënë çështjen në vlerësimin e gjykatës. Pasi shqyrtoi argumentat, trupa gjykuese vendosi në favor të kompanisë ICTS, duke argumentuar se marrja e masës së sigurimit të padis jo vetëm nuk do të cënonte rënd imazhin publik, por përkundrazi do të shmangte cënimin e rënd të interesit publik, pasi në rast se kompania kërkuese nuk do të bashkëpunonte me mjete dhe personel, aeroporti do të ishte në kolaps dhe jashtë funksionimit. Referuar këtij vendimi, Tia duhet të ndërpres procedurat për përzgjedhjen e një kompanie të re, ndërsa duhet të lejojë ICTS-n të garantojë sigurinë në Rinas, gjë e cila deri në këto momente nuk ka ndodhur. News24 kontaktoi përmes telefonit zyrën e shtypit pranë Tias për të mësuar së pari se pse nuk po zbatohet vendimi i gjykatës dhe së dyti, cila kompani garanton sigurinë në Rinas, por nuk mori përgjigje prej tyre. Ndërkohë, drejtori i aviacionit civil Christian Kerry, gjatë një bisede telefonike, tha se siguria në aeroport po garantohet nga vetë koncesionari, i cili në dijenin e tij ka lidhur kontrata me punonësit e ICTS-s deri në fund të këtij viti. Mos zbatimi një vendimi të gjykatës së lartë për një pronë në qytetin e Vlorës i ka kushtuar vendin e punës kreut kadastrës së këtij qyteti Florian Alimadhi dhe nëndrejtorit Klodian Trocit, të cilat janë shkarkuar nga vetë zëvendës drejtori i përgjithshëm i kadastrës shtetërore Qendrore. Troci nuk e ka mirëpritur këtë lëvizje me pretendimin se duhet urdhër me shkrim dhe në mënyrë demonstrative nuk ka dalë nga zyra. Puna në kadastrën e Vlorës është në kaos, madje ka stopuar pas një zinxhiri shkarkimesh. Burime për News24 bëjnë të ditur se ka qenë vetë zëvendës drejtori i përgjithshëm i kadastrës shtetërore Qendrore, i cili ka shkuar në Vlorë dhe ka shkarkuar kreun e kësaj hipoteke, Florian Alimadhi, duke e zëvendësuar atë me Alteo Nazërajn. Nazëraj është me profesion jurist dhe ka punuar si specialist në drejtorinë e hipotekës prej 10 vitesh, po ashtu edhe nëndrejtori Klodian Troci është shkarkuar nga detyra duke u zëvendësuar me krenar Xhemalin. Mirëpo, kjo lëvizje nuk është mirëpritur nga nëndrejtori Klodian Troci, i cili në mënyrë demonstrative nuk ka lëshuar zyrën e tij, duke pretenduar se duhet urdhër me shkrim. Të gjitha këto shkarkime kanë ardhur si pasojë e mosbatimit të një vendimi të gjykatës së lartë për një pronë në Vlorë. Drejtoria e kadastrës Vlorë ka qenë një nga ato drejtoritë më problematike ndër vite, lidhur me çështjet e pronave në hipotekë. 3 automjete janë ndjekur gjatë natës në kryeqytet. Ngjarja ka ndodhur në rrugën Hajredin Shtino. Dyshohet se shkrumbimi i makinave ka qenë i qëllimshëm. Mësohet se fillimisht janë vënë flakët e zjarit njërës prej makinave dhe më pas janë ndjekur edhe 2 të tjera. Një mjet Mercedes-Benz ishte në pronësi të Majlinda Andrejgjonit, një Mercedes-Benz në pronësi të Gramoz Nazerajt dhe një Audi A4 në pronësi të Altin Çelikut. Ende nuk dihen shkaqet dhe autorët e ngjarjes, ndërsa policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë në zonë për identifikimin e tyre dhe për të mësuar se kush ka qenë objektivi kryesor i këtij sulmi. Ndërkaq, News24 ishte në Cakrën të qytetit Fierit, aty ku prej ditësh zjarret po përpinë çka gjen përpara. Disa nga vatrat e zjarrit janë ndërkaq ende aktive, ndërsa forcat zjarrfikse janë në terren të vështirë të thyer duke luftuar me flakët atje. Shpresa vetme mbeten në rreshtet e shiut. Gazetari ynë në Fier, Ervis Kuçi, ishte në terren ku pa nga afër situatën. Pylli i Peshtanit, por edhe ai i Kreshpanit dhe Cakranit në njësinë administrative me të njëjtin emër në Fier prej disa ditësh vijojnë të digjen. Disa vatra zjarri kanë përfshirë masivin pyjor me pisha në këtë zonë, por nuk kanë lënë pas edhe disa hektar me ullinj.
Pjesën më të madhe të rasteve, ndërhyrja nga ana e zjarr fikseve ka qenë e vështirë, pasi terreni i thyer e ka bërë të pamundur hyrjen e mjeteve deri pranë vatrave të zjarrit. Flakët kanë lënë pas dëme të konsiderueshme ekonomike, kryesisht në masivin pyjor me pisha, e ndërsa sipas policisë së Fierit vijojnë të kërkohen shkaqet e rënies së këtyre zjarreve e për të vendosur përpara përgjegjësisë autorët nëse ka zjarrvënie të qëllimshme. Forcat e armatosura kanë arritur të parandalojnë një tragedi në fshatin Manat të Lezhës. Sipas ministres Olta Gjaçka, xhenjerët kanë larguar nga zona e banuar 74 predha me peshë 50 kg, që sipas vlerësimeve paraprake i përkisnin luftës së dytë botërore. Arsenali i predhave është zhvendosur në një poligon të posaçëm për t'u asgjësuar, që prej fillimit të vitit, shkruan ministria në Facebook, xhenjerët e forcave të armatosura kanë kryer 75 operacione në të gjithë vendin, duke asgjësuar rreth 16 ton municione të rrezikshme. Ndërkaq ka përfunduar faza e parë e konkurimit për të bërë pjesë e patrullës përgjithshme në policinë e shtetit nga 2000 aplikant me urdhër të drejtorit përgjithshëm Ardi Veliu. Të drejtën për të kaluar në fazën tjetër e kanë kaluar 1040 kandidatë, të cilët në testimin me shkrim grumbulluan mbi 38 pikë nga 100 të mundshme. Fituesit e fazës së parë do t'i nështrojnë testimit fizik, ku nëpërmjet ushtrimeve do të tregojnë rezistencën e tyre. Testi fizik do të zhvillohet në ambientet e reja të repartit Renea në Ysberisht që prej ditës së hënë. 1040 fituesit e fazës së parë do të ndahen në grupe me 100 veta për të kaluar fazën e dytë. Për të nisur kursin 6 mujor për patrullë të përgjithshme, aplikantët fitues dhe të testimit fizik do të kalojnë testimin psikologjik, që është edhe faza finale e këtij konkurimi. Fundjava shtoi fluksin në urgjencën pediatrike të qendrës spitalore universitare Nën Tereza në një vëzhgim bërë nga televizioni Ynë Vjetre, një fluks i madh i pacientëve që zgjedhin të shkojnë direkt në spital, duke anashkaluar kështu urgjencat e përkohshme 24 orëshe të hapura nga ministria. Në këto qendra numri i pacientëve të vegjël llogaritet me gishtat e dorës. Le të ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegu Erion Skëndaj. Të zë paniku t'i afrohesh urgjencës pediatrike në QSUT, sidomos nëse duhet të presësh në rrallë për orë të tëra, me fëmijën e smur në krah që e mbysin të vjellat në korridorin e spitalit. Pamjet i përkasin hollit të urgjencës pediatrike në QSUT dhe janë filmuar me kamerat të fshet mes ditën e ditës së diel. Shumë prej prindërve me fëmijë në duar qëndrojnë jashtë urgjencës nga pamundësia për duruar ajrin mbytës që krijohet nga mbipopullimi, si dhe nga frika e marrjes së ndonjë infeksioni të dytë, veç atij që i ka sjellë në dyert e spitalit. Në 24 orë janë mbi 460 fëmijë që mbërrin në urgjencën pediatrike e që do të duhet të vizitohen nga 2 mjek të turnit. Në shumicën e rasteve fëmijët i nënshtrohen reidrimit, diktuar dhe nga presioni i madh që familjarët ushtrojnë mbi mjekun për t'i bërë serum, pasi në këtë mënyrë mendojnë se shëndeti i fëmijës përmirësohet. Por nëse në spital nuk gjen një vend në këmbë, në urgjencat e përkohshme 24 orëshe të hapura nga ministria brenda 3 qendrave shëndetësore në kryeqytet, numri i pacientëve të vegjël llogaritet me gishtat e dorës. Një prej tyre qendrave është pikërisht në qendrën shëndetësore numër 10 ku dhe ndodhemi në zonën e Oxhakut. Ja, s'kam nevojë fare me shkoti, ja, ishte këtu mjekë me 3 infermiere. Faleminderit. Tu shumë bukur, edhe ndërtesja dhe ambienti dhe pediatrët janë shumë të mirë të tëra. Tu paraqitemi një herë, pastaj vetëm kur kemi raste që në darkë vonë natën, për shembull po na hipi temperatura, shkojmë në urgjencë, po s'kemi shkuar. Shërbimi është i mbuluar 24 orë për këtë periudhën që janë virozat. Ka mjek pediatër, mjek patolog, janë të specializuar, janë infermier po të specializuar si për reidrim, si për gjitha injeksionet. Deri tani 2 vizita kam pas, nuk kemi pas fluks vizitash. Ndërsa në QSUT më thanë që ka 2 ndje. Ju e ofroni do të shërbimin e urgjencës pediatrike në QSUT? Pra, a ka reidrim këtu? Po,
ka dhe rejdrim. Kemi infirmiere të specializuara që bëjnë dhe rejdrimin. Në qoftë se fëmia mund të jetë në një gjendje më të rëndë, atëherë dërgojmë ne në spital, po ta shikojmë mjeku një qendër shëndetësore. Tek dera e qendrës shëndetësore 10 hasim një nën të re, që mban në duar një foshnjë 8 muajshe, të cilën e takojmë sërish një orë më vonë në hyrjet urgjencës pediatrike në QSUT, ku pret t'i bëj fëmijës serumin që nuk ja kanë bërë në ambulancë. Gjyshja e foshnjës thotë se në ambulancë nuk din të bëjnë serumin, ndaj dhe është detyruar të vijë sërish në spital bashkë me vajzën dhe foshnjën. I them infermierës përballë, unë nuk marr vesh nga serumet, janë vetëm për vaksina. Atëherë juve për çfarë jeni këtu? Janë për të mëdhejta. Shkon pediatri. Më dha letër doktoresha, erdha në pediatri. Por urgjenca e spitalit nuk e njeh rekomandimin e pediatres së lagjes, edhe në recepcioni kërkojnë të zërë radhën nga e para si gjithë të tjerët, për ta vizituar edhe një herë fëmijën, këtë herë nga mjekët e spitalit. Po si do vetë me këtë zonë? Gotë e kreashimit. Shikoj për rastin qëse është fëmija. Qëse është rivers, do fut parlat, do fut. Qëse së shast, do të gjithë fëmijët ti di shumë i virozët që ngasin të rritë. Gjithë këto ashtu janë, ngasin të rritë janë në të vjella, në të fraktur me djarë. Shiko sa isha imi 8 muaj, shto i ke gjithë të ullur ma i zonjë, apo the? Pas interesimit tonë, situata mori zgjidhje. Ndërkohë në qendrën tjetër 24 orëshe numër 8 në zonën e ish-bllokut, nuk konstatuan probleme të tilla, edhe pse fluksi i fëmijëve të paraqitur mbetet i vogël. Ende asnjë institucion shëndetësor, përfshirë Ministrinë e Linjës, nuk ka dalë për t'i shpjeguar publikut se çfarë agenti viral apo bakterial po e shkakton këtë situatë epidemike në kryeqytet, dhe si është e mundur që po përhapet kaq shpejt në popullat, një fenomen që sipas mjekëve nuk është hasur kurrë më parë në këtë periudhë të vitit. Dhe ju njoh tani me lajmin e fundit, po e ndiqni edhe përmes fleshit ton informativ, ka një reagim nga zëdhënësi i presidentit Republikës Tedi Blushi, pyetur nga media lidhur me arsyeën e mungesës së një përgjigjeje të drejtë për drejtë të presidentit Republikës zotit Ilir Meta ndaj pyetjes së një deputeti se a ishte kreu i shtetit në konflikt interesi me vendimin për të shtyrë datën e zgjedhjeve, zëdhënësi i zotit Meta, Tedi Blushi sqaron. Presidenti i Republikës, zoti Meta, qëllimisht të shmangu përgjigjen e drejtë për drejtë ndaj pyetjes së deputetit në fjalë për të mos dëmtuar atmosferën konstruktive të mbledhjes ku ai ishte ftuar. Kjo për arsyen se të gjithë deputetët e Kuvendit të Shqipërisë, përfshirë edhe ata që ankohen sot për dekretin e shfuqizuar të 30 qershorit, janë minimalisht në konflikt të dyfisht në të drejtë për drejtë interesi. Së pari sepse çdo deputet i Kuvendit e ka fituar mandatin e tij nga një proces zgjedhor i shtyr nga data 18 qershor 2017 në 25 qershor 2017 me dekretin numër 10.351 datë 21/5/2017 të ish presidentit Nishani. Së dyti, deputetët e pranishëm sot në seancë dëgjimore janë një herazi edhe votues të rezolutës së Kuvendit të datës 13 qershor, ku është shprehur gjykimi mbi aktet e kreut të shtetit edhe antar të komisionit të posaçëm, pa pajtueshmëri kjo që është ndaluar nga rregullorja e Kuvendit dhe ligji. Së treti, vetë deputeti që adresoi pyetjen është në një situatë të katërfisht të konfliktit të interesit. 1. Ka marrë mandatin nga zgjedhje të shtyra me dekret presidencial. 2. Ka votuar pro miratimit të rezolutës së datës 13 qershor 2019. 3. Ka nënshkruar kërkesën fillestare për verifikimin e ligjshmërisë së akteve të presidentit. 4. Aktualisht, ai është edhe kërkues, edhe vlerësues i kërkesës që po vetë ka firmosur për vlerësimin e ligjshmërisë së akteve të presidentit. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gjendror zhvilloi një takim me përfaqësuesit e Bergj. Në fokus të takimit ishte diskutimi i projektit të strategjisë së zhvillimit të Shqipërisë për vitet 2020-2025, një dokument ky që kontribuon prioritetet dhe objektivat si dhe programet mbështetës që Bergji planifikon të kryejë në Shqipëri gjatë këtij horizonti kohor. Pas konsultimeve me aktorët përkatës publik dhe privat në vend, kjo projekt të strategji do të miratohet dhe do të vihet në zbatim nga Bergji gjatë 5 viteve të ardhshme. Mëtej, guvernatori Sejko konstatoi se Banka e Shqipërisë ndan opinion të njëjtë me Bergjin mbi sfidat e zhvillimit të vendit
duke vënë theksi në mënyrë prioritare në nevojën e rritjes së produktivitetit dhe të aftësive menaxheriale në ekonomi, në nevojën e përmirësimit të gjithanshëm të infrastrukturës dhe klimës së biznesit, si dhe në nevojën e mbështetjes së zhvillimit të sektorëve që ofrojnë potenciale ende të pashfrytzuara zhvillimi, si turizmi, energjia dhe agroindustria. Përfaqësuesi i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer, është të shprehur gjatë një takimi me kryeministrin e Malit, Zi Markovic, se me emërimin e tij në këtë post, Shtetet e Bashkuara të Amerikës tregojnë se janë sërish të përqendruara në këtë rajon. Palmer theksoi se Mali i Zi është shteti më i suksesshëm multietnik në rajon. Përfaqësuesi i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer, është shprehur se me emërimin e tij në këtë post, SBA-ja tregon se është sërish e përqendruar në këtë rajon. Deklarata e Palmerit erdhi në Podgorica gjatë takimit me kryeministrin e Malit të Zi, Dushko Markovic. Sipas një deklarate nga zyra e Markovic, Palmer tha se Mali i Zi është shteti më i suksesshëm multietnik në rajon, dhe se nuk është rastësi që ky vend është shteti i parë që viziton pas marrjes së detyrës. Departamenti Amerikan i Shtetit emëroi Matthew Palmer më 30 gusht përfaqësues për Ballkanin Perëndimor. Duke e uruar për këtë post, Markovic tha se vendimi për emërimin e Palmerit paraqet mundësi reale për përshpejtimin e realizimit të qëllimeve strategjike dhe se kontribuon në stabilitetin e të gjithë rajonit. Kryeministri i Malit të Zi e cilësoi Palmerin si një os të shkëlqyer të Ballkanit. Duke folur për vendin e tij, Markovic theksoi suksesin e politikës ekonomike të qeverisë, e cila sipas tij jep rezultate të shkëlqyera në zhvillimin e vendit. Zëdhënësja e Bashkimit Evropian Maja Koqiančić ka deklaruar se Ballkani po rrezikohet nga investimeve kineze, që ka bërë apel që të vendoset dhe që vendet të kenë kujdes. Bashkimi Evropian do të intensifikojë dialogun me vendet e Ballkanit Perëndimor me qëllim që t'u bëjë të qartë atyre përparësitë e financimit përmes instrumentave të mëdha të projekteve infrastrukturore të Bashkimit Evropian. Koqiančić ka tërhequr vëmendjen për rrezikun e investimeve kineze që mund të shkaktojë ngarkesë të lartë me borxhe. Qeveritë duhet të jenë të kujdesshme që këto investime të mos e fusin ekonominë në nivele të larta e borxhesh, që do të mund të rezultonte me kontrollin e transferimit të pasurive strategjike dhe të resurseve në të ardhmen, ka thënë Koqiančić. Mbyllet edicioni i 6 festivalit komedis në Korçë, ku përgjatë 7 netëve artistë nga i gjithë vendi dhanë emocione të veçanta për publikun. Në natën përmbyllëse, juria vlerësoi karnavalet e Korçës me çmimet më të rëndësishme të Coco Fest, një komedi që arriti rezultat të shkëlqyer fal përkushtimit ndaj projektit serioz të njerëzve që besuan tek kjo ide. Festivali mbarkombëtar i komedisë në Korçë mbyll edicionin e tij të 6, ku përgjatë 7 netëve artistët me interpretime të shkëlqyera sollën emocione të veçanta në publik. Në natën përmbyllëse, juria vlerësoi karnavalet e Korçës me çmimet më të rëndësishme të Coco Fest. Shfaqja më e mirë, regjia më e mirë, aktoria më e mirë, ishin disa nga çmimet që rëmbeu komedia lirike e cila kishte si subjekt dy prindër që sollën rrotull fatin martesor të vajzës së tyre të vetme. Kjo komedia arriti një rezultat të shkëlqyer në qytetin e Korçës, në premierën e tij në Coco Fest, edhe kjo fal përkushtimit ndaj projektit serioz dhe njerëzve që besuan te kjo ide. Padyshim që ndihem shumë i plotësuar. Kjo është një sfagje e cila ka marrë shumë energji, ka qenë një projekt serioz i rëndësishëm, ku janë përfshirë njerëz cilët besuan tek ideja dhe tek dramaturgjia. Jam shumë i lumtur që në premierën e saj në Shqipëri dhe në Korçë, karnavalet e Korçës gjeti maksimumin e saj në skenën e teatrit Korçës. Është një sfagje që i takon sigurisht gjithë shqiptarëve, po më veçanti qytetarëve të Korçës, kështu që jam shumë i lumtur që ajo u prit kaq mirë. Një nga çmimet që emocionoi publikun në Coco Fest ishte e aktorit më të mirë, i cili shkoi në duart e harpagonit 93 vjeçar Coco Qendror. Kur merr çmime të tilla, sidomos në qytetin tonë, kjo është me të vërtet gjallë emocione. Ne jemi rritur në këtë skenë të ndritur që me të vërtet ka nga kanë dalë artiste dhe artistat të mëdhenj kanë bërë emër në këtë skenë dhe jemi kjo të nxit që mos të ndahesh nga kjo skenë.
Ashtu sikur se vitet e kaluara, Kokofest vlerësoi me çmimin e karrierës disa nga aktorët më të njohur shqiptar, si Dimiter Orgocka, Rushdi Pulaha dhe Ligoraj Riza. Falenderimet e veçanta nga drejtoresha e teatrit Zamira Kita i ka marrë bira e parë shqiptare, Bira Koça, e cila ishte një nga sponsorët e Kokofest. Dëshiroj të përcjell falenderimin e parë për Bira Koça. Është bira e qytetit tonë, është bira e dashur për gjithë, por jo vetëm kaq, ata janë shumë pranë nesh, sepse na mbështesin në çdo aktivitet kulturor dhe artistik. Është rikthyer në Shqipëri tashmë një instrumentist me përvojë shumë vjeçare në skena botërore, është pianisti shqiptar Redi Lupa, i mbushur me mall dhe kujtime, nostalgji. Redi interpretoi mbrëm bashkë me violonçelistin argentina Sebastian Deldago në Akademinë e Shkencave. I sapo ardhur nga Lioni ku dha të tjera koncerte, Redi Lupa synon që të bëjë të njohur muzikën pianistike shqiptare në të gjitha skenat e botës. Rikthehet në Shqipëri pianisti i njohur Redi Lupa. Pianisti shqiptar Redi Lupa prej vitesh jeton në Amerikë, ku zhvillon jetën artistike dhe akademike. E mbushur me emocione dhe kujtime, dia i mbajti në Akademinë e Shkencave një koncert së bashku me violonçelistin Argentinas Sebastian Delgado. Redi thotë se me këto koncerte synon të bëjë të njohur muzikën pianistike shqiptare në skenat e botës. Në sallën e Akademisë së Shkencave, Redi Lupa dhe argentinasi Sebastian Delgado luajtën vepra nga autorë të vendeve të ndryshme të botës, ku pati një ndërthurje me studimeve të tij me lojën mbi piano. Ata luajtën vepra nga Claude Vibier, Manuel de Falla, Enrique Granados, Vaso Tole, Thomas Imaku, Tonin Harapi, Astor Piazzolla, Marcello Nisinman e tjerë. Karriera e Redi Lupës po zhvillohet përtej oqeanit. Ai ka prekur skena nga më të njohurat në Europë, Azi, Amerikën e Veriut, të Jugut e të tjerë. Repertori i tij përmbledh muzikë nga kompozitorë të njohur të epokave të ndryshme, nga barok deri në shekullin 21. Redi Lupa vjen nga një tur koncertesh në Lyon të Francës dhe më datë 10 shtator do të luajë para artëdashësve të Korçës. Shqipëria do të ketë një yll të pakëzuar në hapësirë me emër nga vetë shqiptarët. Nisma me rastin e 100 vjetorit të Bashkimit Ndërkombëtar Astronomik na ka ngarkuar me detyrë që t'i gjejmë një emër autentik shqiptar yllit ton. Emri më i votuar do të shpallet fitues, thot profesore Mimoza Hafizi. Shqiptarët kanë mundësi të jenë pjesë e një eksperience qellore me vendimarrjen e tyre. Emërtimi një ylli dhe planeti me emër tipik shqiptar, padyshim që do të linte një gjurmë në hapësirën ndërhyjnore. Gara për të pagëzuar yllin sapo ka nisur, thot astrofizikantja profesore Mimoza Hafizi, një ndër iniciatorët e projektit. Janë zgjedhur rreth 100 e ca, aq sa është numri i shteteve deri tashmë të angazhuara për të marrë pjesë në këtë projekt. Shqipëria është një. Ka një yll edhe një planet që sillet rrotull tij, një planet gjigant, është e drejta shqiptarëve për t'i dhënë emrin yllit edhe planetit. Me rastin e 100 vjetorit të Bashkimit Ndërkombëtar Astronomik, çdo shteti është caktuar një yll. Deri më sot janë propozuar rreth 90 emra të ndryshëm, duke filluar nga figurat historike, gjeografia, kultura apo dhe fjalë shqipe. Vendosja e emrit kërkon shumë transparencë dhe kërkon që të ketë sa më shumë pjesëmarrje. Kanë ardhur disa dhjetra propozime, të cilat janë nga më të shumëllojshmet, shumë të pëlqyeshme, shumë simpatike. Ka emra shumë të bukur, emra që vijnë fjalë shqipe, më ka pëlqyer zakonisht emri Besa, Mik, fantastik, Mirdita, shumë zana. Nga figurat historike që janë shumë të rëndësishme është Skënderbeu, që vjen disa forma, Gjergj Kastrioti, Gjergji Kastrioti, Skënderbeu, kemi Teutën, Gentin, Bardhyllin, kemi disa nga kultura shqiptare, kemi disa emra Perëndish i Lirë, kemi nga gjeografia e Shqipërisë, emra Deti, Malesh, kemi ngjarje historike pastaj, kemi pavarësia. Por që propozimi të merret në konsiderat, emrat e sugjeruar nuk duhet të jenë emra personazhesh të cilët janë ende gjallë ose kanë ndruar jetë në 100-vjeçarin e fundit. Çdo shqiptar mund të shkruajë propozimin e tij nga dita e sotme në websajtin yllishqiptar.com, krijuar nga një adoleshent i apasionuar pas astronomisë.
Ishte bërë një faqe shumë të bukur, ma nisi, mua më pëlqej shumë, e diskutova me kolegët, do lëm një kohë, një afat, 1 javor, 2 javor, 3 javor, sa të na duket e logjikshme që ta ndjejmë se ka entuziazëm dhe ka ende dëshira të pashprehura. Ka hedhim për një javë, 2 javë, t'ja lëm publikut shqiptar, kushdo që ka dëshirë të klikoj tek emri që dëshiron dhe do kemi një listë me 6 emra që do dalin, sepse duhet çift, yll, planet. Ylli i Shqipërisë me emrin teknik HD 82886 ndodhet shumë pranë diellit në yjesin e Uluanit. Një student shqiptar i astrofizikës e fotografoi me teleskop në muajin korrik në periferi të Tiranës, pak qaste pasi kishte perënduar. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Zhvillime të tjera i gjeni të pasqyruar në Balkan Web. Klikoni aty për të shfletuar gazetën shqiptare, mund dëgjoni radio shqiptare në qenë drejt për drejt në internet, YouTube dhe në Facebook. Ndajmë këtu së bashku, ritakohemi në orën 21. Mirupafshim.